vlla, minimumi. Okej, e qartë, e qartë. Po po s'kallzoj rastet që shkon kohë. Okej, ne e tonë këtu për t'i shpjegu, me i kërku falje për qa? Bo, e, o, e ka banalizu shumë. Mos tani kështu. Fa, fjalën falje. Shiko, ti e ke banalizu komplet faljen. Realisht ja ke ul vlerën maksimum kësaj fjalie. Qa është Ti fokusoj te dashuria me Stenaldën dhe ishte mirë. Ja filloi ky kishte do dilte. Jo, thjesht tash. Po mirë ata që janë niveli aq që është Gert, po s'kam shprehur dashuri. Po s'ofendova. Okej. Nuk kam shprehur dashuri. Faleminderit shumë për këshillë. Mirë mos Stenaldo, ça ça. Po mirë mos Stenaldo, so. Ça ça u shprehve? Me më dashti fije më shumë se e du. Jo, fare, zero. Si e the fjalët pra? Zero. Zero. Si e tha fjalët më vëlla? Do ta shohësh në transmetim kur dalësh të martën. Ku ikën? Po s'dal të martën mos Stenaldo. Do dalësh. Ja s'do dalësh martë, do dalësh shtunë. Pas shtunën s'dal. Po do dalësh. Po jo mos e. Do lejnë Selin Mirin për mu. Do Gert. Ortakrim. Selin, do lejnë Mirin. Do Gert. Do bëjmë ortakrim me Selin. Do dalësh tani. Si do dal? Ja pyete Greta. A ja fik dritën? Se Greta ortakrim me Selin, ça? Greta, ti do dalësh. O Greta, del të martën ky? Në mos martën shtunë? Dal unë, ka thënë të martën. Jo, kjo tha ka po, se ti di që. Ndoshta publiku do t'i japi dhe një shans tjetër. Po pra deri të martën. Deri të martën ky s'di me marrë shans, do dalë. Se si do si. S'di me marrë shans. Si nga ta që Unë shajtë, unë provokova për shembull. Çka po mirë bëre që provokove s'ka lidhje fare. Ndoshta mund dali një person që ka kohë dhe nuk ka qenë aktiv shumë.